Ndodhi, ndodhi dhe në 2001-shin kjo, po ja që miq, në qoftë se ka dy gjëra që ngjasin njëra eterike, tjetra materiale njëri me tjetrin, është e vërteta dhe diamanti, për nga forca e tyre. Sado të përpiqen që ta ta nxijnë diamantin, diamanti mbetet diamant. Pastrohet dhe shndrit, s'e shtypin me asgjë. Kështu, e vërteta është eterike, po është njëlloj me diamantin. Ndaj dhe këto, këtë situatë, nuk them se është situatë e pëlqyer, e lumtur, po ama, kur ne kemi shkuar në 2001-shin, Kemi, kemi dëshmuar me fakte që sot i kemi aq të panumërta, sa kemi vështirësi të zgjedhim çfarë të paraqesim përpara, atëherë nuk mundet kush. Mos harroni, janë, thashë dhe njëherë, ne kemi kaluar periudha, por kemi fituar dhe do fitojmë. Unë u them demokratëve se nuk ka mision më të shenjtë se sa të mbrojmë, të, se sa t'i dalim zot të drejtës themelore të shenjtë të qytetarëve shqiptarë për të votuar të lirë.